Goditet të rrjetit drogës në Itali, 3 shqiptarë të arrestuar mes tyre dhe Mojsi Habilaj, i përfolur nga opozita si lidhur me ish-ministrin e brendshëm Tahiri. Gjyqtare e prokuror dyshohet se kanë pastruar para, policia po verifikon transaksionet e dyshimta, agjentet e huaj do të asistojnë në hetimin e dosjeve të korrupsionit. Tension mes Shqipërisë dhe Greqisë, ministri Bushati i quan të padrejta akuzat e Athinës zyrtare për ligjin e minoriteteve, gjua ultimative dëmton marrëdhënien. Prezantohet strategjia e re për diasporën, kryeministri Rama kërkon bashkëpunim për votën e emigrantëve, regjistrimi shqiptarëve pritet të mbyllet vitin tjetër. Basha deklaron se opozita do të bëjë betejë deri në fund për dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe ekonominë, jo të VSH-s për biznesin e vogël, libra falas për fëmijët. Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Policia italiane ka goditur në Catania një rrjet të organizuar të drogës duke arrestuar disa trafikantë. Mes shqiptarëve të prangosur është edhe Mojsi Habilaj, për të cilin opozita ka akuzuar vazhdimisht ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Grupi kishte arritur të trafikonte 3.8 ton hashash me një vlerë prej 20 milion eurosh. Një bandë shqiptaro-italiane me aktivitet në fushën e trafikut të drogës është shkatëruar. Operacioni i agentëve të antidrogës është finalizuar në zonën e Catanias, ku janë arrestuar disa trafikantë, prej tyre 3 shqiptarë. Të arrestuarit janë Mojsi Habilaj, Fatmir Minaj dhe Meridian Sulej, ndërsa shterasit italian që kanë përfunduar në prangat e policisë janë Angelo Busaka, Vincenzo Sampimata, Gianluca Passavanti dhe Antonio Riela. Ndërhyrja autoriteteve italiane është bërë pas një periudhë të gjatë hetimi dhe survejimi. Grupi i organizuar kriminal kishte arritur të trafikonte një sasi prej 3.5 tonësh marijuanë dhe furnizonte me lëndë narkotike disa rajone të rëndësishme të Italisë. Ngarkesat në të gjitha rastet ishin nisur nga Shqipëria, ndërsa droga e trafikuar mësohet se kapte vlerën e 20 milion eurove. Përveç sasive të mëdha të drogës, të arrestuarit dispononin edhe armë luftarake, kryesisht Kalashnikov, si dhe municione. Mojsi Habilaj, që sipas mediave italiane dyshohet këtë pasur rol primar në organizat, nuk është i panjohur. Ai është përmendur vazhdimisht nga opozita në Shqipëri. Në akuzat e saj publike, Partia Demokratike e ka lidhur emrin e Habilajt me ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Pas operacionit antidrog në Itali ka ardhur dhe reagimi Partisë Demokratike, opozita ju është rikthyer dhe njëra akuzave ndaj ish-ministrit të brendshëm. Policia italiane arrestoi kreun e një grupi të trafikut të drogës nga Shqipëria, Mojsi Habilaj. Partia Demokratike ka denoncuar për 4 vite lidhjen e qeverisë me këtë klan, lidhjen e afërt të Tahirit me këtë bandë, thuhet në reagimin e Selis Blu. Opozita pretendon se makina Audi e ish-ministrit përdorej pikërisht nga Mojsi Habilaj dhe akuzon kryeministrin Edi Rama se arrestoi Dritan Zaganin, oficerin e policisë që e denoncoi këtë lidhje. Njerëz të drejtësisë kanë kryer transakcione të dyshimta bankare me shuma të mëdha që dyshohet se kanë ardhur nga korrupsioni. Raste konkrete për gjyqtar e prokuror janë denoncuar në polici dhe po hetohen. Kryetaria e Komisionit të Sigurisë, Hermonela Felaj, ishte në zyrën e pastrimit të parave, nga ku deklaroi se në betejën kundër krimit do të përfshihen edhe ekspertë të huaj. Prokuror dhe gjyqtar dyshohet se kanë bërë transferta të dyshimta parash. Në prag të zbatimit të reformës në drejtësi e posaçërisht vettingut, Drejtoria e Pastrimit të Parave ka bërë disa kallëzime në polici për raste të dyshimta, ku të përfshirë janë përfaqësues të drejtësisë. Këtë e konfirmoi kryetaria e Komisionit të Sigurisë Hermonela Felaj gjatë vizitës së anëtarëve të këtij komisioni te Drejtoria e Pastrimit të Parave. Për disa raste, referimet përkatëse janë bërë në Policinë e Shtetit dhe në Prokurorinë e Krimeve të Rënda. Të paktën kjo ishte gjëja që ndena u tha nga drejtuesit e institucionit, ndërkohë që duhet punuar fort me numrin e rasteve, jo vetëm të atyre që jeton, por me numrin e rasteve që gjykohen dhe përfundojnë, qoftë me dënimin e personave të dyshuar për pastrim parash ose çeljet llogarive anonime, por edhe me masat të tjera, siç është konfiskimi i këtyre pasurive. Veç kësaj, Fela i tha se ardhja e ekspertizës së huaj nuk është antikushtetuese dhe nuk e cënon sovranitetin. Natyrisht nuk ka absolutisht asnjë gjë
antikushtetuese për të diskutuar. Ato vinë për të dhënë ekspertizë, për të ofruar ndihmë dhe kjo ka ndodhur gjithmonë në Shqipëri, sa herë është dashur që të kemi ndihmë, fjala vjen për legjislacionin penal, për legjislacionin civil e tjerë kudo në çdo fushë, dhe është dashur ndihma e ekspertëve tuaj, ata kanë qenë të gatshëm për të ardhur. Deri më tani, sipas felajit të rastet e referuara nga Drejtoria e Pastrimit të Parave në Policinë e Shtetit, kapin vlerën e 60 milion eurove, që nga nisja e operacionit vjeç 2017 për goditjen e grupeve dhe aseteve kriminale. Prokuroria ka në dorë me qindra dosje që nga pasuritë e paluajtshme deri te automjetet luksoze, të cilat nëse sekuestrohen kapin shifrat marramense. Rikthehet tensioni mes Shqipërisë dhe Greqisë pas akuzave të Athinës zyrtare për ligjin e minoriteteve. Ministri Bushati deklaroi se ato nuk qëndrojnë, madje dëmtojnë fqinjësinë e mirë. Shefi i diplomacisë shqiptare shprehu bindjen se Greqia nuk do bëhet pengesë për integrimin evropian. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati i jep një përgjigje direkte qëndrimit të Athinës zyrtare, e cila sulmon qeverinë shqiptare pas miratimit të ligjit për pakicat. Bushati tha se çdo diskutim apo pakënaqësi për këtë rast është i pavend dhe kujton deklaratat e homologut grek Kocias, sipas të cilit shqiptarët janë një ndër popujt më të vjetër në rajon. Çdo lloj gjuhë dhe çdo lloj konstatimi që nuk përputhet me këtë realitet kam përshtypjen që dëmton klimën e marrëdhënieve fqinjësore. Të gjithë kolegëve, qofshin këto të vendeve fqinje, por jo vetëm, duke përfshirë edhe Greqinë, gjatë këtyre 2 vite e gjysmë punë që është bërë për hartimin e këtij ligji, i kam kërkuar që të na parashtrojnë gjithashtu eksperiencën e vendeve tyre. Dhe ne kemi qenë dhe mbetemi të hapur për të studiuar çdo lloj modeli në raport me pakicat, duke përfshirë edhe modelin grek në rast se një i tillë ekziston. I pyetur nëse Greqia do të mund të bllokojë pranverën e ardhshme, vendimarrjen në institucionet e Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave, shefi i diplomacisë shqiptare thotë se raportet mes vendeve fqinje nuk ndërtojnë mbi ultimatume. Nuk besoj se marrëdhëniet ndërmjet fqinjve mund të organizohen dhe strukturohen mbi baza të kërcënimeve apo një gjuhë e cila nuk përputhet me realitetin. Dhe nuk mendoj për asnjë çast që bllokimi apo vendosja e paralajmërimeve për çështje të ndryshme do të ishte në interesin e Greqisë apo të Shqipërisë. Ditmir Bushati theksoi se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe të gjitha temat e hapura mes vendeve janë pjesë e një procesi diskutimi në rrugë diplomatike. Tensioni mes dy vendeve u rrit me miratimin në parlament të ligjit për pakicat kombëtare. Kreu i PBD-s pretendoi se ai binte ndesh me konventet ndërkombëtare për minoritetet, por amendimet e tij u rrëzuan nga shumica në kuvend. Qeveria prezantoi sot strategjinë e re për diasporën, një dokument që synon t'u japë të drejtën e votës mijëra shqiptarëve në përbot. Kryeministri Rama kërkoi bashkëpunim politik për këtë projekt, ndërsa lajmëroi regjistrimin e migrantëve brenda vitit të ardhshëm. Mbi 1 milion shqiptarë që jetojnë jashtë vendit do të thirren të bëhen pjesë e regjistrit të diasporës. Në prezantimin e strategjisë kombëtare, ku vure mungesa e përfaqësuesve të Partisë Demokratike dhe prania e atyre të LSI-s, Kryeministri Rama theksoi rëndësinë e zyrtarizimit të shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit për të dhënë drejta e votës. Kjo është një arsye shumë e fortë që asnjë parti politike e përfaqësuar në parlament të mos mungojë në këtë proces. Dhe nga ana tjetër, nëse ka në Shqipëri për një arsye që në këndvështrimin ton nuk janë objektive, forca që kontestojnë zgjedhjet, nuk ka një ilaç më efikas se sa rritja eksponenciale e përfshirjes në proces dhe e pjesëmarrjes votim përmes përfshirjes së shqiptarëve jashtë kufive të Shqipërisë. Shefi ekzekutivit tha se qëllimi është që regjistrimi të kryhet në pjesën më të madhe të tij vitin e ardhshëm. Jemi të vendosur që vitin e ardhshëm të kryejmë regjistrimin. Në të gjitha rastet është një detyrë që ne e kemi marrë përsipër dhe që besojmë kështu siç jemi organizuar, do t'ja dalim ta realizojmë gjatë vitit të ardhshëm, të paktën në masën e vet më të madhe.
Hartuesi i strategjisë kombëtare për diasporën, ministri Pandelimajko, dha detajet të dokumentit që do të jetë bazë e punës së agjencisë së re për diasporën. Krijimi i agjencisë për diasporën dhe migracionin dhe miratimi i saj me ligj do të jetë garant i vazhdimësisë së nevojshme të politikave shtetërore në këtë drejtim. Trajtimi shtetëror i gjysmës popullsisë nuk mund t'i lihet vetëm vendimeve të qeverive, por do të jetë në një kontroll që fillon nga Kuvendi i Shqipërisë. Agjencia për diasporën dhe migracionin do të jetë në përgjegjësinë e kryeministrit, por dhe informuese e llogaridhënëse përballë strukturave të Kuvendit. Gjatë vitit të ardhshëm pritet të zhvillohet samiti i dytë i diasporës, ku do diskutohet mbi përfshirjen më të madhe të shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive shtetëror në zhvillimin e vendit. Dekriminalizimi i zgjedhjeve do të jetë synimi madhor i opozitës në Komisionin e Reformës Elektorale. Pas prezantimit të platformës në grup, Lulzim Basha tha se Partia Demokratike do të vijojë betejën edhe për denoncimin e lidhjeve të qeverisë me bandat, si edhe për të shpëtuar biznesin e vogël nga taksat e reja. Slogani i opozitës për reformën elektorale është tashmë i qartë: dekriminalizimi i zgjedhjeve. Bashkëkryetari i Komisionit për Reformën, Lulzim Bashi, ka paraqitur në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat një platformë që vendos shinat ku duhet të ecë reforma, sipas PD-s, për të garantuar zgjedhje të lira e të ndershme. Dekriminalizimi i zgjedhjeve dhe mbështetja totale për votën e emigrantëve si propozim i kahershëm i Partisë Demokratike, po mbushen 8 vjet që kur Partia Demokratike ka propozuar votën e emigrantëve, janë dy shtyllat kryesore të reformës zgjedhore. Por në deklaratën para medias, Basha është ndalur edhe tek problematika e krimit, duke denoncuar zyrtarët e lartë që kanë bërë presion në komisariatin e policisë në mbrojtje të Durim Keqit. Në dielnin tonë bëhet fjalë për kryetarin e Bashkisë Durrësit dhe përfituesin direkt të bandave të Durrësit, Vangjush Dako, dhe të paktën një deputet të Partisë Socialiste. Këto janë prova dhe fakte që flasin qartë se krimi i organizuar shqiptar dhe mafia shqiptare kanë te kjo qeveri dhe te ky kryeministër një mbrojtës dhe një promovues të interesave të tyre. Basha ish kundërpërgjigjur për çështjen e TVSH-s dhe kryeministit Edi Rama, që në rrjetet sociale postoi reagimin e socialistit Braçe, sipas të cilit Basha po u shërben oligarkëve që kanë kapur ekonominë në këtë vend. I referohet statusit të një deputeti që e ka çorientuar akoma më keq. Pretendon që Partia Demokratike kërkon të ndihmojë oligarkët duke propozuar çfarë? Që biznesi i vogël të mbetet jashtë skemës së TVSH-s. Ku është ndihma këtu për oligarkët? Oligarkët po i ndihmon ai që në emër të oligarkisë dhe të interesave të tyre dëshiron të zhvendos barrën e TVSH-s tek ata që mezi mbajnë frymën gjallë, tek biznesi i vogël. Basha ka theksuar se PD nuk tërhiqet nga betejë kundër vendosjes së TVSH-s tek biznesi i vogël. Lufta kundër informalitetit nuk bëhet duke goditur biznesin e vogël. Ti drejtoj pyetjen vetes, pse vetë ekspertët e tij janë ngritur kundër futjes së TVSH-s tek biznesi i vogël. Pse FMN-ja është shprehur kundër futjes së TVSH-s tek biznesi i vogël. Ndërkaq, grupi parlamentar demokrat ka vendosur të propozojë një ndryshim ligjor për të shpërndar librat falas për fëmijët nga klasa e parë deri në klasën e 9. Kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, ka akuzuar kryeministri Rama për qëndrime të ndryshme lidhur me përfshirjen ose jo të biznesit të vogël në skemën e TVSH-s. Sipas tij, vendosja e tregtarëve të vegjël në këtë skemë do të thotë falimentim dhe humbje vendeve të punës. Ky tur publik jashtëzakonshëm, i cili ka të bëjë me një rrezikim masiv të mira bizneseve, të vetë punësuarve atje që janë dhe cilët punojnë në këto biznese, cilët gabimisht i kanë quajtur bizneset të vogël. Duhet vazhdojnë t'i quajnë ashtu, sikur edhe personalisht kam insistuar t'i quajnë biznese të mbijetesës, pasi sigurojnë të ardhurat mbijetesës. Të tilla, ky kërkon një trajtim krejtësisht tjetër dhe ky kryeministër vjen keq që përdorin gjuhë të tillë, po them sinqerisht opinionit publik, po ky kryeministër i lajthitur, le të marrë lexoj këto që sapo citova, çka thon 2015, çka thon 2017, të skuqet, të kuptoj që nuk qeveris vendit, po tallet me vendin, dhe t'japi fund tallës, sepse një tallje e tillë, do të thotë një tallje vetëm e tij, do të thotë as më shumë dhe as më pak, po mira vendet të humbura, çmime të rritura, falimentim masiv. Taksat e komplikuara rëndojnë mbi biznesin e vogël duke shtuar kostot e tij. Në këtë konkluzion ka dalë një studim i Fondit Monetar Ndërkombëtar. Sipas raportit, autoritetet duhet të thjeshtojnë procedurat tatimore që mund të sjellin rënje të fitimeve dhe më pak investime. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka kryer një studim në disa shtete përfshirë dhe Shqipërinë lidhur me kostot që shkakton tek biznesi administrimi i taksave.
Duke u referuar këtij studimi evidentohet se sa më të thjeshtat janë procedurat, aq më shumë xhiro dhe fitim ka për bizneset, ndërsa sa më të komplikuara procedurat tatimore, aq më shumë shpenzime ka veçanërisht për bizneset e vogla dhe të mesme, të cilat kanë pak njohuri në politikat tatimore. Nisur dhe nga nisma e fundit e qeverisë për të vendosur TVSH në biznesin e vogël, studimi FMN-s evidenton se politikat tatimore që kanë në plan të mbledhin më shumë para në buxhet bëhen barë për bizneset e reja dhe ato të vogla, si dhe ulin produktivitetin e tyre. Mungesa e njohurive në legjislacionin tatimor për biznesin e vogël, sidomos për të ndjekur procedurat e TVSH-s, e bën këtë proces një barë më vete, ndërkohë që një fakt i tillë nuk evidentohet si problem tek biznesi i madh, i cili është më i specializuar. Studimi vijon më tej teksa evidenton se kosto e zbatimit të ligjeve fiskale, sidomos procedurat e TVSH-s, bën që këto biznese të limitojnë investimet në prodhim, por paralelisht nxit edhe evazioni pasi kthehet në një barë për t'u përgjigjur ligjeve. Në realitetin shqiptar, ekspertë të fushës këmbgulin se vendosja e TVSH-s tek biznesi i vogël do të sjellë një kaos tek ta të fundit, të cilët ende nuk përdorin kompjuterin dhe po ashtu nuk merren me plotësimin e deklaratave për këtë tatim. Disa specialistë janë të mendimit se kjo masë do të sjellë rritje të evazionit, ndërsa disa të tjerë mendojnë se kjo do të sjellë barazi në tatimin e bizneseve. Nis viti i ri akademik, qeveria e vendosur të çojë përpara reformën në arsim për të rritur standardet. Universiteti Bujqësor do kthehet në qendër konsulence. LSDM fiton zgjedhjet lokale, merr edhe vota nga shqiptarët. BDI udhëheq në Tetor dhe disa komuna, humbje dërmuese për VMRO-n, kërkohet largimi i Gruevskit. Për lotarinë amerikane do të rinisin nga e para në datën 18 tetor. Ambasada sqaroi sot se të gjitha regjistrimet përpara kësaj date janë të pavlefshme. Ky ndryshim vjen për shkak të problemeve teknike në sistem. Lajm i keq për aplikuesit e lotarisë amerikane. Nëse keni plotësuar apo e plotësoni formularin përpara datës 18 tetor 2017, ky regjistrim nuk është i vlefshëm. Lajmi është bërë i ditur nga vetë ambasada amerikane në Tiranë. Në njoftim sqarohet se individët të cilët bëjnë më shumë se një regjistrim gjatë periudhës së re të regjistrimit do të skualifikohen. Për shkak të problemeve teknike, periudha e regjistrimit për llotarinë DV 2019 do të rifillojë nga e para. Të gjitha regjistrimet e bëra përpara datës 18 tetor 2017 do të duhet të ribëhen në mënyrë që të merren në konsiderat. Ne na vjen keq për shqetësimin e krijuar për aplikantët e vizave të shumëllojshmërisë, për të siguruar drejtësi dhe për të mbrojtur integritetin e procesit. Për të gjithë ata që janë të interesuar, ne duhet ta rifillojmë procesin e regjistrimit për këtë vit. Ambasada njofton se të gjithë qytetarët që duan të aplikojnë për llotarinë amerikane duhet të regjistrohen edhe një herë duke nisur nga kjo e mërkurë. Periudha e re e regjistrimit për llotarinë DV 2019 do të hapet të mërkurën 18 tetor 2017 në orën 18 ora lokale e Shqipërisë dhe do të mbyllet më 22 nëntor 2017 ora 17 ora lokale e Shqipërisë. Aplikimet online për llotarinë amerikane vijojnë deri në mesditën e 22 nëntorit, por ambasada amerikane këshillon qytetarët që të aplikojnë sa më herët, pasi mund të ketë mbingarkesë në faqen e internetit. Një kompleks i ri në Jalë dhe një tjetër në Ksamil, këto janë vetëm 2 nga 27 lejet e reja që ka miratuar Këshilli Kombëtar i Territorit. Në mbledhjen e kësaj të hëne, ky këshill ka miratuar planet vendore të 7 bashkive: Vlorë, Himar, Sarand, Konispol, Shkodër, Lezhë e Rogozhin. Në planet e zhvillimit bie në sy ndërtimet e shumta të hidrocentraleve në Osoj, Goricë e Malësit Madhe, si edhe ndërtimi i një fabrike në Spaç. Shkollat e larta në të gjithë vendin hapën sot të dyert duke shënuar nisjen e vitit të ri akademik. Gjatë një takimi në Universitetin Bujqësor, kryeministri tha se reforma në arsim do të vijojë për të arritur në standardet e kërkuara. Në nisjen e vitit të ri akademik, kryeministri Rama zgjodhi Universitetin Bujqësor jo vetëm për të uruar studentët, por edhe për të treguar se zbatimi i reformës në arsim ka filluar të japë efektet e saj. Universiteti Bujqësor i ka të gjitha mundësi të bëhet një bazë prodhuese dhe patjetër i ka të gjitha potencialet që të bëhet konsulenti më i rëndësishëm strategjik i qeverisë. Ne nuk kemi pse harxojmë para nga buxheti i shtetit për të blerë konsulenca në treg. Ne konsulencat mund t'i blejmë këtu. Këtu nuk mund të ketë më shumë makina se njerëz, megjithse njerëz ka sa duash. Këtu nuk mund të jenë makinat që vendosin se kush kalon i pari rrugën. Këtu nuk mund të ketë më shumë kafene se aula dhe se klasa. Sot ka më pak, sepse kemi shëmbur një pjesë të konsiderueshme.
Universiteti bujqësor, sipas kryeministrit, i ka të gjitha mundësitë të kthehet në një qendër konsulence për qeverinë. Janë shumë mirë që ky vit provoi se reforma në arsim është vetëm e duhura, por i ka dhënë zgjidhje e njërit për problemeve më të rënda që kemi pasur për 20 e kusur vite. Problemit të pamundësisë për të marrë në rrugën e hyrjes universitet atë që takon sipas meritës. Edhe pse jemi vetëm në fillime, kapitulli i ri i reformës në arsim ka filluar dhe do vazhdojë në vazhdimsi t'japi rezultate dhe t'japi produkte konkrete, siç është dhe produkti për cilin po flasim. Transformimi rrënjësor i këtij universiteti në një qendër ekselence. Rama tha se territori bujqësor do të shndrohet në një model për universitetet në rajon. Vazhdojmë t'i hapim udhë. Mbi 22.000 student nisën sot mësimin në shkollat e larta. Pranimet sipas ministres Lindita Nikola janë bërë vetëm përmes meritës, duke shmangur abuzimet, ndërkohë interesi për të ndjekur universitetet publike në Tiranë ka qenë i lartë. Reforma në arsim është konsideruar sukses edhe nga ministri e arsimit Lindita Nikola. Në ditën e parë të mësimit në universitete, ajo tha se merita dhe transparenca kanë qenë kriteret kryesore të pranimit në shkollat publike dhe private. Ky vit shënoi edhe një herë një standard të ri në pranimet në universitet, duke u bazuar vetëm mbi kriteret shëndetshme që janë të meritës, transparencës dhe autonomisë universitare. Çfarë ishte gjithë ajo stuhi që u ngrit mbi ju, mbi ne, mbi gjithë institucionet tona të arsimit lart një vit më parë, dhe se si ne ja dolëm, fal jush, fal profesorëve nderuar, fal punës që bën të gjitha stafet akademike të institucioneve tona të arsimit lart, për treguar edhe një herë që kjo është rruga e duhur për të mbështetur pikërisht meritën dhe për të mundësuar një sistem të meritës, transparencës. Ndërsa mësimi ka filluar, universitetet pothuajse kanë plotësuar të gjitha kuotat. Kërkesat për shkollat publike kanë qenë më të larta, ndërkohë që në fakultetin e gjuhëve të huaja nuk ka më vende të lira. Pjesa më e madhe e studentëve shqiptarë vazhdojnë të preferojnë fuqishëm universitetin publik. Kemi një fluks mjaft të madh studentësh, ndoshta edhe për faktin që gjatë promocioneve të ndryshme ne ju kemi treguar atyre se cilat janë pikat tona të forta. E lidh me faktin që sot ne kemi gati të gjitha kuotat të plotësuara, biles kemi kërkesa për studentë të cilët janë jashtë e listës, por që kanë pak shanse, pavarësisht numrit më të rritur të studentëve që ne planifikuam për këtë vit. Por ndryshe nga universitetet në kryeqytet që preferohen nga të gjithë studentët, ato në rrethe kanë ende mungesa në student. Në fakultetin e bujqësisë në Korçë, ndryshe nga një vit më parë, ka 30% më pak të rinj, ndërsa në Vlorë, për shkak të kuotave të paplotësuara tek si fizika e kimia nuk janë hapur. Këtë vit janë 22.200 studentë në gjithë vendin, të cilët do të frekuentojnë për herë të parë ambientet universitare. Rikonstruksioni i shkollave prek edhe ndërtesat që ndodhen në fshatrat të thellë të Tiranës, kryebashkiaku Veliaj apeloi për bashkëpunim nga individa apo organizata për të përmirësuar infrastrukturën arsimore. Nga një godinë e degraduar, ku fëmijët ishin të detyruar që hapësirën e mësimit ta ndanin edhe për magazinimin e druve dhe materialeve të tjera, shkolla e Jona Dinga në fshatin Shkallë-Dajt është rikonstruktuar me të njëjtën cilësi si shkollat më të mira të Tiranës. Bashkia bëri të mundur rikonstruksionin dhe pajisjen me bazën e nevojshme materiale të ambienteve, që ishin kthyer dhe në një nga shqetësimet kryesore të banorëve të fshatit. Sot jemi në shkollën më të vogël të Bashkisë Madhe të Tiranës. Ndërkohë që vitin e filluam në shkollën më të madhe të Bashkisë Tiranës, ke gjimnazi Qemal Stafa, rekonstruksioni që u bë aty. E gjithë shkolla e fshatit Shkallë ka më pak nxënës se klasa më e vogël në Tiranë. Po ka një parim, një për të gjithë për një. Do të thotë që ne duhet të ofrojmë njëjtin shërbim si në qendër Tiranës, si në blok, si brenda Unazës, si në zonat periferike, deri në stacionin tonë të fundit që është shkolla e fshatit Shkallë. Kryebashkiaku gjeti rastin që të ftojë edhe bizneset dhe çdo tjetër që ka mundësi të kontribuojë për të ndihmuar qytetin dhe për ta bërë më të mirë atë. Nëse çdo ditë bëjmë një punë konkrete, si për qytetin, si për fshatin, atëherë gjithë Bashkia e Madhe mund të ecë me të njëjtën shpejtësi, si në qendër, ashtu dhe në periferi. Dua t'ju uroj gjithë ëngjëve që kemi në këtë shkollë shumë sukses, e t'ju garantoj që çfarë kemi në dorë është që secili të ketë të njëjtin shans për të qenë i suksesshëm Tiranë. Edhe mënyra se si e bëjmë këtë është duke u siguruar që infrastruktura
tjetë kudo njësoj pa bërë diferencime. Velia i shprehur mirënjohje për kontributin që kanë dhënë vullnetarët dhe aktorë të tjerë në rikonstruksionin e kësaj shkolle, duke theksuar se vullnetarizmi është i nevojshëm në Tiranë. Një 35 vjeçar ka kërcënuar për afro një orë se do të hidhej nga Vinçi pranë Pallatit të Kulturës. Stajmir Zalli nga Lezhë vuri alarm në radhët e policisë. Bashkë me uniformat blu në vendin e ngjarjes mbritën edhe forcat e zjarfikses. 35 vjeçari i ka thënë policisë se kërkonte në vend ngjarje prokurorin e Tiranës. Pas përpjekjeve dhe negociatave të uniformave blu për të ndaluar të riun, Stajmir Zalli është bindur të zbres. Dyshohet se Zalli ka qenë në gjendje të dehur, ndërsa ende nuk dihet motivi i kërcënimit për t'u hedhur nga lartësia. Rezultatet e zgjedhjeve në Maqedoni flasin për një fitore të thellë të LSDM-s kryeministrit Zoran Zaev, ndërsa vëmëroja e Gruevskit ka pësuar një humbje dërmuese, çka ka bërë që të kërkohet dorëheqja e tij. Zgjedhjet në Maqedoni nxorën fitues LSDM-n në shumicën e komunave, përfshi edhe bastionet e përhershme të VMRO-DPMNE-s në Shkup dhe në 46 komuna të tjera. E përsia ishte e dukshme që në raundin e parë zgjedhor, në 34 komuna do të votohet në raundin e dytë që do të mbahet pas 2 javësh, më 29 tetor. Ajo që surprizoi më shumë ishte rezultati i komunave me shumicë shqiptare, pjesa më e madhe të cilave rezultoi në balotazh. Votuesit shqiptar kanë qenë këtë herë në mënyrë të veçantë në vëmendjen e partive politike gjatë fushatës dhe në komunat e banuara prej tyre u premtua fort përmirësimi i infrastrukturës rrugore, rrjeteve të ujësiellës, kanalizimeve dhe kushteve të mjedisit. Pjesëmarrja e shqiptarëve në zgjedhje ishte më e vogël se sa e maqedonasve. Gjithashtu, shumë nga qytetarët e intervistuar pas votimit thonë se thjesht kanë ushtruar të drejtën e tyre, por nuk presin ndryshime nga këto zgjedhje. Socialdemokratët u udhëheqin në disa komuna, përfshirë Manastirin, si dhe disa komuna të Shkupit, ndërsa fitoren e kanë shpallur edhe në komunën e Haraçinës, të banuar tërësisht nga shqiptarë. Optimiste shprehet edhe BDI-ja e Ali Ahmetit, që gëzon sipas tij avantazhe në thuajse të gjitha komunat me shumicë shqiptare. Ahmeti shpalli ndërkohë 2 fitoret e para në Kërçovë dhe Pllastnicë, ndërsa në Tetov Teuta Arifi ka marrë 13.265 vota, një rënje me 5.164 vota, krahasuar me zgjedhjet e fundit të 2013-s. Zjadin Sela, kryetari i Aleancës për Shqiptarët, thotë se ka e përsi në strug. Lëvizja Besa, ndërkohë, në vlerësimin e parë për zgjedhjet ka folur për parregullsi të shumta gjatë procesit zgjedhor, për të cilat ka njoftuar dhe organet përgjegjëse me qëllim procedimin e mëtejshëm. Për parregullsi u ankua edhe kreu i VMRO-DPMNE-s, Nikola Gruevski. Procesi zgjedhor për zgjedhjen e pushtetit të ri lokal u zhvillua në 80 komuna dhe në Shkup si njësi e veçantë e pushtetit vendor, i cili në përbërjen e tij ka 10 komuna. Vëzhguesit ndërkombëtar përmes një konference për shtyp u shprehën se ka përparime në këto zgjedhje, por theksuan se çështja e pjesëmarrjes së grave në jetën publike nuk u trajtua në fushat. Ata po ashtu theksuan se 2 partitë më të mëdha dominuan në reklamimin me pagesë në mediat private. Goditet të rrjeti drogës në Itali, 3 shqiptarë të arrestuar, mes tyre dhe Mojsi Habilaj, i përfolur nga opozita si lidhur me ish-ministrin e Brendshëm Tahiri. Gjyqtar dhe prokuror dyshohet se kanë pastruar para, policia po verifikon transaksionet e dyshimta, agjentët e huaj do të asistojnë hetimin e dosjeve të korrupsionit. Tension mes Shqipërisë dhe Greqisë, ministri Bushati i quan të padrejta akuzat e Athinës zyrtare për ligjin e minoriteteve, gjua ultimative dëmton marrëdhëniet. Prezantohet strategjia e re për diasporën, kryeministri Rama kërkon bashkëpunim për votën e emigrantëve, regjistrimi i shqiptarëve pritet të mbyllet vitin tjetër. Basha deklaron se opozita do të bëjë betejë deri në fund për dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe ekonominë, jo të VSH-s për biznesin e vogël, libra falas për fëmijët. Përfunduam këtu, shikues të nderuar, por më shumë informacion në çdo moment të ditës ju gjeni duke klikuar në faqen e internetit vizion+.tv. Ndajemi këtu së bashku. Faleminderit.